Tërë, si që thamë, edhim komplet lëngun në makina akullores. Sa ndryshim kanë akulloret që konsumohen sot me këto akulloret organike, bio? Por, fjala bio është fjale madhe, me thëndë vërtetën, por ideja është që ti, kur zhvillon një recet, varë gjithmon nga përbërsit që ti zgjedh. Sa më të mirë ti kesh përbërsit, normalisht edhe produktit do dalë aq më mirë. Përveç kësajt, në bazë të vlerave ushqyese që ka çdo produkt që ne më pas do e shpjegojmë bashkë, ne dhe shtjellojmë gjithë recepturën se sa përbërës ka ky produkt dhe në bazë të përbërësve që ka, ne dhe më pas nxjerrim recetën. Okej. Okay. Atëherë ndezim makinën akullores që të kemi mundësi ndërkohë për të bërë akulloren dhe ta nxjerrim. Ne akullorin e kemi gati, apo kemi akullorin disa procedura? Akullorin është gati, por për kënaqësi apo për të pasur një pamje estetike, dekorojmë dhe njëkohësisht nuk kemi në tavolinë edhe një çokoladë, quhet çokoladë organike, gourmet. Organike, vazhdojmë të themi organike. Po, jemi të organike dhe po të shohim, këtu kemi një çokoladë me kopsa të vogla, siç prodhohet, por kemi një çokoladë me 64% mas kakao, që i quajmë neve ndryshe, ku kemi masa kakaos përfshin gjalpin e kakaos të origjinës vetë bimës kakaos, kakao dhe pa sheqer. Ose mund themi me ëmbëlsues, po pa sheqer sintetik, sugar free. Dhe çokoladë, dhe po ta provosh, është shumë e idhët. E idhur, pa. Sepse nuk ka sheqer sintetik. Por me akulloren? Po edhe me akulloren kombinohen, sepse edhe në akullore kemi po të njëjtin përbërës që është një çokolad pa sheqer. Ne i hedhim për dekor dhe kemi mundësi që edhe ta provojmë, po edhe ta degustojmë. Pasi e kemi dekoruar me çokoladën, edhe mund ta provojmë. A ka sheqer apo jo? Ndjehet dhe shumë masa e kakaos. Po, ndjehet kakao. Sepse është një shumë shishme. Akullore, pa sheqer, sugar free, dhe me një masë të lartë të masës kakaos brenda. Është shumë ndryshe nga akullore që ne një mësuar të konsumojmë gjatë sezonit të verës. Është fare pa sheqer, thjesht ndjehet, është një shije shumë e lehtë e kakaos. Është shije e lehtë. Nuk është diçka që të rëndon në statistikë. Sepse edhe sheqeri që nuk ka, nuk ekziston, sepse sheqeri normalisht po të kishte sheqer do ndjehesh edhe kakao më shumë. Po njëkohësisht edhe do vinte. Jo, thjesht shije kakao. Do vinte edhe pak më ngrohtë, ndërkohë që neve na jep atë freskinë dhe ndjejmë atë kakao. Produkti, siç ju thash edhe pak më parë, është produkt i certifikuar dhe është i standardizuar. Tani, kjo akullore që ne bëm dhe si kjo dhe shumë të tjera, shpërndahin te konsumatorët e filialet? Këtë lloj produkti ose këtë lloj materiali lënë të parë siç e quajmë neve, e çojmë në për klientët tan ku ato bëjnë prodhimin siç e bëmë edhe neve, normalisht në të gjithë klientët që ne jemi të pranishëm. Kur ata ka nevoj për asistencë, ne shkojmë dhe bëjmë asistencën që ata nevojiten për produktet ndryshme. Duhet theksuar që edhe në akullore apo dhe në mbëlsira ka modë. Është si moda e veshjeve që ne veshim. Vit për vit dalin shije të reja, tendenca të reja. Pa akullore të zezë, nuk kemi mësuar që të shojmë shumë. Sepse edhe e bukra është që këtu kemi një ngjyrues natyral, që është karboni i arrës kokosit. Kjo tabela këtu, që unë mendova se është tabelë matematikore, në fakt janë të gjitha përbëri që kanë recetat e Profeenos. Më në saktësosh pak të çfarë janë këto shifra? Me thënë të vërtetën, është një tabelë që neve kemi harruar edhe të afshim, po është një tabelë që bashkë me kolegët e mi neve përzgjedhim ose nxjerrim ingredientët që mund të ketë një produkt. Në rastin konkret, unë dorë kam një bazë akullore. Një, në gjuhën e përditshme njëve si lidhës i akullores, produkte bimore, sheqerna dhe gjithë produkte që ka.
Në tabelën e nxjerrim gjithë sasinë e sheqerit që ka produkti, proteina, kripa, dhe më pas në bazë të këtyre sasive që ka produkti, ne nxjerrim recetën ku bazikja në akullore, në rastin konkret që kemi bërë dhe nxjerrjen e recetës, është qumshi, kemi pastën e lajthis, kemi dekstrozën, glukozën, që janë derivatet sheqernave, si dhe kemi dhe lidhsin që kam edhe unë në dorë. Mos na i thua gjitha, ti se na i zbulove sekretet gjitha. Ideja është që për të pasur një produkt sa më të kalibruar dhe jo shumë të ëmbël që edhe klienti të ketë mundësi të konsumojë, mos jetë i dëmshëm dhe për organizmin e ti, për këta arsye dhe kjo tabel nevojitet apo këto kalkulime ne i bëjmë në mënyrë që produktit të dali me një kalori të caktuar, që mos shkojmë më shumë se sa është limiti kalorive që na japin dhe nutricionistët tanë. Tani ne përmendëm stevia si zëvendësim i sheqerit. Kur u bë kaq e dukshme kjo vlerë stevias? Me thënë të vërtetën, stevën unë personalisht për herë të parë kam parë në vitin 2011 në panajirën e famshëm që zhvillohet në Itali për pasqyrinë dhe gjelaterinë. Aty u çuditë sepse të gjithë standat e kompanive që ne importojmë përflisnin stevian si një bim çudibërse. Realisht është çudibërse sepse stevia është një ëmbëlsues natyral, ku ti aty merr vetëm kriprat minerale dhe vitamina. Kalori nuk merr. Është një ëmbëlsues tre fish më i madh se sa sheqeri normal, që do të thotë në rast se ne kemi 100 gram sheqer normal, e zëvëndsojmë me 40 gram sheqer stevia. Relativisht është një ëmbëlsues i shtrenjt, ku të gjitha kompanitë, duhet të thënë, të gjitha kompanitë në gjithë botën dhe e përdorin dhe e përdorin si një ëmbëlsues natyral dhe jo i dëmshëm për organizmin e njeriut. Tani Prof Enu na e tha të gjitha, nuk la sekret pa zbuluar. Ne mbërritëm në fund të rrugëtimit tonë, shpresoj që t'ju kemi shërbyer sa i takon ëmbëlsirave dhe faktit që të jenë sugar free. Ne mbyllëm këtu ndërkohë që unë po vazhdoj të shijoj akulloren.